Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Receta mrekuli bërse e mjeku të famë shumë popullor që shduk rudat për gjithmonë. Mauris Mesekwe është një nga mjekët popullor më të vlerësuar viteve të fundit. Si pas ti, ndima e parë kundër rudave, është maska e kryuar nga Elbi. A i këmbëngull se kjo recet jo vetëm që parëndalon shfaqe në rudhave, por është aftë edhe të reduktoj pamje në rudhave eksistuese. Për bërësit janë 200 gram elb, një litër ruj, një garz ose një nap. Përgatitja, në një litër ruj, hidhni 200 gram elb, dhe lëreni të zihen për një orë, elbi do të marë formën e pures, me anë të një nape, kuloni lëngu në kryuar i cili do të dal i trash. Përdorimi Për paras të ta përdorni këtë mask, pastrojni fityrën mirë. Më pas, lueni fityrën me lëngu në elbit dhe lëreni për 20 minuta. Ju mund të pini edhe një fil gjanë të këti lëngu dhe mund të regulon një shien me një lukë mjallët. Aplikojni këtë maskë të dyher në javë, pas disa javë shfityra, do të jetë më elastike, më e butë dhe rudat do të reduktohen dukshëm. Mosha s'il shumë ndryshime në trup të cilat janë më të dukshme në fityrë rudhat e kryuara në anët e styve nuk përbëjnë për jashtim. Këto rudhat zakonisht shfaqen pas të tri djetave. Arsyja kryusore për shfaqen e këtyre rudhave është reduktimi i prodhimit të kolagenit, i cili është përgjegjës për elasticitetin e lëkurës tuaj. Ja disa produkte naturale të cilat do të sigurojnë rivendostjen elasticitetit në lëkurën tuaj. E bardë vezde, është plot me proteina e cila stimulon prodhimin e kolagenit dhe zë vogëlon në rudhat në anët e syve. Thjeshtë, thyeni një të bardë, rriheni pak dheri sa të kryoj shkumë. Aplikojeni këtë masë rreth syve dhe molzave. Lëreni të veproj për 10 minuta. Më pasë, hiqeni nga fityra duke përdorur një copë pambuku të zhytur më parë në ujtë tëftot. Për sëriteni këtë trajtim dyher në javë. Vaj kokosi, ky vaj është i pasur me vitamin E, e cila jo vetëm që hidraton lëkurën, por edhe ushqen që lizat e lëkurës dhe indet. Për më tepër, vaj i kokosit përmban sasit e larta të acidit oleik dhe i cili ka aftësin që të reguloj indet e dëmtuarat të lëkurës duke parendaluar plakjen e lëkurës që zakonisht ndodh me kalimin e moshës. Ky trajtim me vaj kokosti është shumë i thjeshtë, që do në atë parës të shkoni në shtratë, vendosni disa pika vaj kokosti në lëkurën e rrëstyve Sa më gjatë ta lini në lëkur. Ash më shumë rezultat je pa jo. Për një fytyr pa dhe lëkur me shkëlqim, bëni këto maska në shtëpin tuaj. E bardha e vezës E bardha e vezës është një përbërës natural për një lëkur të ashë për dhe të lëmuar. Ajo gjithashtu ndihmon për një lëkur të irituar. Merë një dyës të verda vezës dhe vendos të një atë në lëkur për 20 minuta pas ti ta keni përzdjerë. Aplikohen një atë në fityr dhe në qafë. Një tjetër alternativë është të bashkoni një lukë kostë me një të bardhë veze. Aplikohen një përzdjerë në fityr dhe në qafë dhe linje atë për 20 zdej në 30 minuta para se talani. Mjalti, një tjetër produkt i dobishëm për trajtimin e lëkurës të irituarë është mjalti cili shërben si hidratues dhe antiplakje. Përzjeni 2 dhe në 3 luk mjalt dhe disa pika lëng limoni dhe vaj u liri. Aplikojnë një atë në të gjithë fiturën tuaj dhe në qafë, lëreni të thajet dhe lajni me ujtë të ngrotë më pas. Bëjni këtë më shumë se një herë gjdo ditë në mënyrë që të merë rezultate të mira. Aloe vera Aloe vera është e mirë për një fitur pa dhe për një lëkur të fort. Acidi malik në gjelin e aloe verës rrit elasticitetin e lëkurës tuaj dhe irritimin e saj. Përveç kësaj, ky është një krem natural për lëkurën tuaj. Ndajeni gjelin nga një flet, aloe vera dhe shtype një atë në të gjithë fityrën dhe qafën tuaj. Lërën i atë për 15 dhe në 20 minuta dhe lani fytyrën me ujtë të vakët më pas. Bëjeni këtë disa herë gjdo javë. Limoni Vitamina C në limon, ndihmon, gjenërimin e kolagenit duke shkaktuar kështu rivendosin e fleksibilitetit në lukurën tuaj. Gjithashtu limoni ka veti që ndihmojnë, në forcimin e lëkurës dhe ulljen e rudhave dhe në shenjat të ndryshme të plakjes të parakoshme. koshme. disa pika lëng limoni, luë një butësisht fityrën dhe qafën, mbaj 5 dhe në 10 minuta dhe lanë një fityrën tuaj me ujë. Mënyrat naturale si të largoni rudhat nga fityra, sa herë që qeshtë një shprejhni një emocion apo qëndroni shumë në djelë, një vjezdim i ri shtohet në fityrën tuaj. Ky proces është sa natural që shfaqet me kalimin e moshës, a që dhe i sforcuar nga faktorët e jashtëm, por i mena gjueshëm. Nëse doni të nga dalson një rudat e te në fityr, mjafton që të hidh një styt nga vitaminat naturale. Trajtimi me kos dhe karot Këtë trajtim është i pasur me vitamin C, që lufton plaken, Beta karoten dhe acid laktik, bashkimi i të gjithë këtyre mineraleve dhe vitaminave, i jep fityros mundostin të rigenerohet. Për bërstit janë, një karot, 5 lukë gjelle kos, një lukë gjelle lëng limoni. Si fillim që roni karotën dhe priteni në rath të veqëll, hidheni ato në mikster bashkë me për e tjerë dhe përzdjeni. Bëni këtë deri të formohet një pastë kremoze dhe pa kokriza. Më pas vendoseni në fytyrë në darkë në zonat problematike për ju dhe lëreni të veproj për 30 minuta. Në fund, shpëlajni fytyrën me ujë të vakët dhe lyeni me krem hidratues. Këtë trajtim këshillohet ta kryeni çdo natë para gjumit, ndërkohë që pastën me kos mund të arruar në frigorifer deri në 2 dit. Trajtim me mjalt me të bardhë veze Ky trajtim me vetëm 2 përbërës do t'ju ndihmoj të pastroni dhe të tonifikoni fiturën tuaj. Përbërës të që do t'ju duen janë 5 lukë gjelle me mjalt dhe një e bardhë veze. Përgatitja, përëzjeni mjaltin me të bardhën e vezës dhe më pas vendosën i mbi fiturë. Lëreni për 30 minuta dhe shpëlajni fityrën me ujtë tëftot. Këtë trajtim rekomandohet bë të bëni të paktën 3 herë në javë. Gjithashtu ju mund të përdorni trajtimin me majdanoz, mjalt dhe limon. Majdanoz është një nga produkte të cili do t'ju ndihmoj të reguloni më shumë fityrën t'uaj dhe të promovoni pH-in e saj dhe prodhimin e kolagenit. Për bërësit janë, 3 dhek majdanos, 5 lukë gjelle mjalt, 2 lukë gjelle lëng limoni. Përgatitja, shtypni në një en majdanosin dhe bashkojni me mjaltin dhe limonin. Vendose një kremin e formuar në bifityr dhe lëreni që të veproj për 20 minuta. Më pas, shpëllaj një fityrën me ujë të bolshëm dhe pastroni dhe tonifikoni fityrën tuaj. Nëse doni të dëgjoni në video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!